Kryeministrin detyr Ramush Haradinaj për nder të festave të nëntorit bëri homazhe te shtatorja e komandantit legjendar Adem Jashari në Skënderaj dhe në kompleksin memorial të familjes Jashari në Prekaz. Sot jemi në vendin ku historia jonë e ka marrë kuptimin që ka sot, pra edhe nga ku buron liria jonë, jemi në Prekaz. Nderuam para shtatorës e komandantit legjendar Adem Jasharin në Shesh, në Skënderaj, edhe këtu, pranë varrezave. Në shaj respekti, në shaj kujdesi, po edhe në shaj parasije që rruga për liri nuk ishte e lehtë dhe ishte e dhimbshme. Kryeministri në detyr Haradinaj në këto homazhe u shoqërua përpos nga kryetarët e komunave nga radhët e AK-s edhe nga kryetari i komunës së Skënderajt Bekim Jashari. Po ta kënaqësinë që ta shoqëroj kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotin Ramush Haradinaj, me bashkëpunëtor për të bërë nderime sparin e shesh pronështatorës së komandantit legjendar dhe tani tek varrezat homazhe. Do të përnder të festa nëntorit, do të nëntorit unë të lavdis dhe ditë lindjes komandantit legendare, ndalje skentu, ushtrisë shërin për Kosovës, e shumë data të rëndësishme. Për nder të festave të nëntorit, kryeministri i Kosovës në detyra Ramush Haradinaj bëri homazhet e varrët e ish presidentit të ndjer Ibrahim Rugova, veprimtarit të çështjes kombëtare Adem Demaci, ish kolonelit Ahmet Krasniqit si dhe heronjëve të tjerë në varrezat e dëshmorve në lagjën Velania. Nderojmë gjithtran për liri, pra në Prekaz, të komandantit legjendar Adem Jashari, të familja heroike Jashari, të presidenti Rugova, të heroj tjerë, të Adem Demaci, të Ahmet Krasniqi, të bashkëluftarë, do të shkoj edhe në Gloqan, nuk më rrisë atë nështë në gjitha vende varezat ku janë dëshmorët e herojt, po jemi të vedishëm që liria jonë në themeli ka herojnë të kombit martirët, gjitha ta që jonë kju për lirin dhe brezat. Kryeministri në detyr përmendi edhe tragedin që ndodhi dje në Shqipëri, tha se Kosova ka qenë në krye të detyrës për t'i dalë në ndim Shqipërisë. Kjo fest është në ndjenjën e tragedisë që ndodhi në Shqipëri, ku qytetarë të Kosovës bashkon bastonë shqiptarë, pra nga Shqipëria e humbën jetën, ka shumë të lëndu. Duhet me thonë që Kosova ka qenë vërtet si duhet dje, në qionët e venit kanë kry gjitha veprimet e duhura që t'i dalin ndim bashkon basve, Shqipëri, se gjithë atyre që janë prek, edhe ushtarët edhe polisë tonë, janë edhe sot edhe njësi tjera janë edhe sot në përkrahje tensionit në Shqipëri, pra për nxjerrjen e mujshme të gjallëve të mbetur rënoja, po edhe për sanimin e dëmeve. Kryeministri në detyr Ramush Haradinaj bëri homazhe edhe te shtatorja e heroit Zahir Pajaziti në Prishtinë.